Reprezentuesi i përfaqësueses së Maqedonisë së Veriut në futboll, Lirim Qamili, ka ndëruar skuadër dhe sezonin e ri do të luaj me ekipin e Sonderjeske të Danimarkës. Sulmuesi 26 vjeçar ka firmosur kontratë deri në vitin 2027 me skuadrën e Sonderjeskes. Jam shumë i lumtur që arrita të nënshkruaj me këtë klub dhe me nxit pres të filloj të luaj. Klubi ka shfaqur interes për mua për një kohë të gjatë dhe unë kam pasur disa bisedime me njerëzit e klubit, prandaj jam i bindur se është vendi i duhur për mua. Klubi është zhvilluar shumë mirë viteve të fundit dhe ata luajnë një lloj futbolli që më përshtatet edhe mua, ka thënë Lirim Qamili për faqen e klubit danes. Reprezentuesi Maqedonisë të Sonderjeske bashkohet me futbolistin tjetër shqiptar nga vendi jon Sefer Emini. Kujtojmë që më herët Qamili ishte pjesë e skuadrës Fidovre.